O, bab, po çka të ba bre bab, veç, veç bërllak bre babi të ba me këta druna, shka i... Shka me ba me tanë ditën qështu? Shka mone ti me hajvanatin, a i çove, a që nahër, a jo? Po i mledha bab, i shtina nahër lopt krejt. Shka kam ju ba tjetër? Mirë, jo, a ju dha me hongër? Po ju dhash, ju dhash, ju qita bab. Mirë, mirë, po se bo. Inshallah, i del nafaka, naj muzati, a naj viçi me e shit, se vallaj kemi punë të ngushtë shumë. Po kena bab, viça 3, 2. Po, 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 po. Shiti bre bab, s'ka lidhje, çka ka lidhje? A duhet me i shit se kena met edhe, inshallah na del naj lirë kështu anësh, pasha zotin, po. Jo, jo, duhet bab, po unë që që ata te i parzit kështu. Oh, o djalë. U jam bab. Qatë kojshin Shabanin, therën si mu ka ba. Ki nërnej, apo? Ti qaj nërnejve, po, pasha zotin, dita ditës, ama që të më ka pru. Shumë gate ka. O bab, po edhe djali vet mora, di çka na ka bon djali vet? Cili ba, Dje- ai majmuni vogël? a? Çaj hup ti sadike që pi thon budall që e ka. Kush na budall? Këkë. Dje jam kon ati poshtë rajon, kur e pash baba e lujke gurin e megjës? Qysh mora e ka lujt gurin e megjës? E ka lujt o bab, gurin e megjës tone e ka lujt djali këtij Shaban budallës. E ka shti këne ka na. E ka shtin me gjetone e ka shtin. Eh, Shaban Zeza, Shaban Zeza. Ane, ane. Hajtë se kemi ani zonin e kemi e pa që ka me gjithë Shabanin. Se kështu nuk shkon më. Po, Ja fort pis bab ki. po ngo këtu, Ha bre bab, fol, qyru mësi. fol bab. Shko te shpia atinve, Te Shabani, te Shabani. edhe? Edhe i përcjell kështu, pja është krejt shka është ndodha që. Po shkoj mere bab, Shkon. se jo. I këshirë sha ka, sha s'ka, edhe vjen më kallëzon mu. A një dhe që po shkojnë, pra më Hajde, njërë po djali shkojnë. babës, qa është? Pa te se jo, mas ta. E, Shaban Zeza, Shaban Zeza, me mu ke gjetë një lujt. Hajtë se të kallëzoj unë e tje. E, Ramizeza e Ramizeza. Po kujton se lun me mue. Nuk e din se ja baj ftyrën, o pong ja baj. Valla be bab, këta koshiton me zor pe lypin. E di me babën se me zor e lip, po aj që e lip me babën, e gjen belajen. Hiq mos e ki gajle. Çfarë belaje ba, po mare, kush i kena? Ti më shele gojen ati. Mos më kallëzo ti mua se shka baj. Ati s'pi vjen marre. Veç mu duhet me marrë marre. O bab, kush i kena, duhet me të mirë, kena me hy në gojt njerëzve. Ato ta qelin gropën edhe të thojnë hin që që ati. Hajde qonën në përpun të juve. Hajt, hajt, se ki qështu ti, sa herë, sa herë. Pse qish deshte ti me pas? Po hajde bre që i ku mete më po zot, pa di moj që se jam të të prit be. Pasha zotin pas ka marrë malli me të pa. moj. Vallaj edhe mu më ka marrë malli shumë për ty, po ti e di që na jetojna lart njëri tjetrit. O, pe di bre se edhe une jam të mendu që sa ma shpejt ta qojmë sitin të ti, me ardhë me të lypë se s'un po duroj mo, ne të kryet kjo punë sa ma shpejt le të kryet. Edhe une po kam qef mu kon sa ma shpejt bashkë na dy. Këto ditë vjen mësiti te shtëpia juve. Edhe thuj nanës tone le t'i thot ati babës tanë sa i baba jot është pak. Thuj le t'i thot le të dajnë vade ma pak, mos na mese shumë me pritët. Mos fol se na pa lidhje. Qu, shko në shtëpi, e sot një javë shifje me njëjtin vend. Nani, po shkoj. Sot një javë shihem pra. Ngo këto djalë jam. Hajde ver bab. Mësi te ka kry punën. Po ha? Po. Vallaj bëll mirë. Ka shkua që është marrë vesh për Çikën me ta dhanë tije. Mm -hmm. Shti ka met puna, veç unë bashkë me mësitin, me shku mik s'pari te ato, edhe me jokë mm -hmm. ma për hajrë. Po hani boll mirë ko ka bon, bab. Po. Mirë ko ka bon, bab. Shumë mirë u ka bon, vallaj, shumë, shumë, boll, boll probleme të lashim këtë qitë për me kry, edhe veç atë që ka ma dasht, kish ku jemi qasu me atë Muzafer Ftirzivin. Boll mirë u ka bon. O bab, po mos e zmadha bre bab shi. Po qashtu më rakon nafaka, ku e di o bab ti rrëskën ku e ka njeri. Që aty e kum pas nafakën, që ato e kum gjetë edhe tek e fundi e kum dasht vetë bab. E ki dashtën, ha? Po e kum dasht vetë edhe... Po, po, nëse më zgatë ma vetë shumë. A i këshira ato lopi, që ajo? Mm, jam qu vonë, sot, s'jam konë. Shko jepi me hangër. Rec më shpejt. Që, që, po qona, ka dalë. Që, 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 që. Su bono rahat në këtë fëmijë. O bir, a more vesh diçka me babën te këta kojshitë? Shka ka ndodhë? Se fort ka pas burra, hin, del, hin, del, ka diçka aty? Valla bre bab, s'e di. Veç të ditën ka pas burra, hin e del, s'jo nal hiç. O, trollani shka je ti trollan. Po, tash mara babës shko e kshir merr vesh. Po i trollav be baba si shekon, po krejt ka dajte tu ki ga. Po qysh o bo me shku unë mrena me hi atë? Po merr vesh njeri pak pi okolla se sha tu ndodhë me babën. E jo veç me më thonë o babë s'di gjo, s'di gjo. Hec, hec, hec mos më nervozo. Hec. Qenja. O zoti madh, po ka shkoj be i gaj, i gajti daj vet vet. Krejt i trollaft. E zoti madh. O, Ramizo! A je gjalla qysh je? Po, mirë be Shaban, mirë, mirë, mirë. Po e çojmë një farë të ndjetë. Shë i ki punë të i mira. Po, mirë edhe jo fort mirë. A e Likovë, çka paska krizë kështu? Pa i kur bohen bashk miku e armiku. Njoni shkon fol, e krejt tjetërkush vjen i kallzon, e këto sene fort i kam mërziti e di. Jo, Shaban burri. E gjujte një farë guri, ama se ku e gjujte një zot e di. E qatë guri e gjujta në ven ku e ka pas venin, se ma kishe lujt gurin e mexhës. E jo, Shaban. Atë guri të mexhës ati a djali jot nuk e di kush e ka ba pa e keni shti në mexhë teme. Une e kam nu atë guri ku e ka pas venin, ku a kon hanedan, ku babë e babgjysh më kanë kallzu se qaty o kon. Shaban! Fol. Mos më shtin me shku me e hek gurin e me e lon atje ku e ka venin. Po hajde shko në Guzov shpreke. Shaban burri largomu lshoma udhën se të shkoj ta heki gurin. Vallahi s'më ke shku po ku me di çka më bo. Largomu të Shaban Shaban largomu Shaban Shaban si vit si vit Shaban Oh, Shaban Zeza, Shaban Zeza. Po, veç mos të pafsha njerë, e di çka kam me të thonë. Oh. Qa më këshirë si hut pjashta? Ha? Qa më këshirë? Qysh be babë qa po të këshiri? Pas vjen marre more babë qa kini ba? Po krejt more nëpër katun fjallën Fjallën tone janë të e ba more që një rej me, me, me atë Shaban ftirzivin more. Ballma, ballma, mos e mban bet, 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 bet. Ma zo udhën, të shkon fush. Gurin e mexhës ma ka livrit pina, qosh në këtë qosh. Ai, a djali vet, ama se kush e ka bo, marr vesh une. Po, more se pata me veti sakicën. Se pasha zotin që ati truqe i kësha lanë, edhe ashtu fort nuk na shkojnë muhabetet me ato. Po bre bab, po, po, kollaja me e prej kryt, o bab, kollaja me e prej në sakicë, me, po me ron gjakna me ta. Pak po kemi bela tjera nëpër shpi edhe në gjak me na shti mër baba. E, e, bo, mo, hajde mos më shit men ti mue. Mos më shit. I thirrmi sonte pleqtë e katunit edhe shkojmë e pleshnojmë këtë punë. Bëma. Vallaj boll mirë e kanë bo. Boll mirë e kanë bo që po dojnë me pleqnu këtë farë pune mi dalë në qosh. Hajde ec. Çu, çu mos më shit shumë mend. Shko te hajvanët atje. Çu hec. O Sali, Fol kush. çka me bo me këta njerëz që bojnë ngatresa pa nal hiq? Po këta gjithë bëjnë kanë bo këto ngatresa çdo probleme, janë si po dallë pak e... Babë e babgjysh kanë pas ngatresa, po do të me e gjetë një zgjidhje për me i afru diqysh. Se budall ka shumë, ka shumë njerëz edhe që i shtin, edhe asi, për me ja vyt, me i qitë në rrugë pak. Duhet. Çka po ta merr menja? Do të me... Po do të me i ftu ata me i thirrën. Po, me thirrë me ardhë edhe i qetësojmë, se ata janë gjaknxehtë, dy palët, ama japëm zor, nëse ka mos, po, patjetër, edhe tash më doket njoni o tu ardhë, hajde bujrum, o, hajde bujrum, Jo në gjithë jeta burra. Po në gjithë jeta bujrum ulë, qe mirë, shka je si, qe mirë, a je Shka oh, shka jeni, qysh jeni? Po mirë, be mirë, me thonë mirë. Pa, po mundohemi ka pak, po mundohemi ka Po pak. mirë, merrne veten me të mirë, dajmë, se pi të keqes nuk ka dobi kurr. Fill të mirat, lypi. Ha, be. O, hajde bujrum, hajde bujrum. Po gjitha burra. Bujrum, qe mirë, shka je si, qysh je, si je. A i ki familjen? Si. Mirë, mirë. Vet, vllaznit? A mojtë. Aj pe çojmë të qishë mojtë. A e dini për shka e kum thirrë, o burra? Po pak a shumë e dim, e dim për shka na keni thirrë. Do ngatresa i keni bo mes veti, nuk më vjen mirë. Veç po më doket nuk është mirë, veç pisa i shikon shumë të poshtër, mes veti më rrejën, nuk ja vlen. O bac, e qysh mos më rrej me këtë thi. Mshele gojën. Gojën mshele! Bollni burra se fill gojë shikon. Doni me thon, me dhon fund një ditë kësaj ngatrese. Shumë gatë e keni çuar. Kjo punë do të më mshel diqysh. Bac, që që ky ftir ziri, ma ka lujt gurin e megjës, se jo që jena konë keq mes veti. Mirë jena konë, po më ka dalë pi fjale. Po të ka dalë. Jo, bac, jo. S'po të kallzon drejt. Se ki e ka lujt, e tana mu po më thot se ti pe lun. Ki e ka lujt, ka ardhë te une ma shumë se tre pllom ka ardhë. E ban vet, e i thot qetër kuj. Dëgjoni, çdo fis e ka ka një pis, edhe çdo mahallë e ka ka një budall. Po një ditë, do një më ul, edhe mi dhonë fund kësaj pune. E di be bac e di se edhe na pak u gutëm, po shka me bon shti u bo Doni mo. me gjetë zgjidhjen, me bo një marim diqysh, ju kom thirrë për këtë punë, jeni burra të mirë, nuk jeni bash ashtu sikur që ju thash në fillim, doni me ja zgat dorën njëri tjetrit, me mshel këtë punë. E qysh po thu o bac me ja bon? Këtë punë do të me mshel diqysh, na e kemi gjetë me Salihin, Po. E kemi gjetë me Salihin qysh mshilet kjo punë, edhe rrafshohet edhe doni me miqësuar. Po, hajr likoftë. Po, qysh me e pre këtë punë? Këtë punë që qysh prehet, Shaban, ti vajzën tonë dush me hanë për djalë. Vajzën? Po, edhe mu miqësu, edhe me mshel këtë punë. V Vajzën teme me ja dhon për djalë këtij Ai, bac mos një berse, vallai nuk po më duket bash qaq e drejt. As mue nuk po më duket pak e drejt. As une nuk kam pranu që me e marrë vajzën e këtij për djalë. As unë s'kam pranu me ja dhon bile bac. Shiqoni, unë po thom qështu, kjo punë do të më mbyll qështu, veç dush për hajr me ma bo, Edhe atij ja bon për hajr edhe kryhet kjo punë. Mos me zgat ma gjatë. Unë për qëtë punë ju kom thirr, kjo punë m'u mbyll qështu. Hajde për hajr. Hajde për hajr. Era të rrit pas faqen e bardhë. Për hajr, për hajr, për hajr burrë. E zofshim qasie. Për hajr. Për hajr, që merr në grykë. Hajde për hajr. Për hajr të koftë, o ti. Hajr paç, hajr paç. Faleminderit. Po si hoqë me bërë. Faleminderit edhe ju o burrë. Ilir! O Ilir! Po ku je bre? O Ilir! Po, bre, po, po! Hajde bre mo, ej! Që bre, po, po, erdha ku, qa ku ke qartë me sa baba, shka e të bërti? Po, të thonë që, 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 që. Shka u bon, shka ka ke dallashit me sa ba të bërtit? Shko, bo, mos vetish më mirë shko, bo. A likoftë o bob, shka do që ta bon? Ka ndodhë e zeza ditë ka ndodhë. Pse bob, shka bo? Ngom këtu. Me atë çikën shka u fejove, duhesh mu çfeju. Qështu ka vendosë katuni edhe kena me të martu me çikën e Shabanit. Qysh bab unë mu çfeju me Bardhën? Lema këtë punë. Shka bëhet me ta, bab, tash? Shka bëhet, shka s'bëhet, këtë punë e kanë pre edhe e kanë vendosë katunarët. Edhe unë s'un jau kthej fjalën se jau kam dhanë besën. O bab, qysh more me marrë unë çikën e këtij Shabanit në shpi me shti? Vendosën qështu. E pleqnum këtë muhabet, thamë, çikën e Shabanit për djalin tanë. Po i paske bo punë të lëmshme more bab. I kam bo, si i kam bo, qështu kanë Llugë e vendosë. paske bo. S'kemi shka me bo, djalë. Ku, ku? E me babën e Bardhës tash? Babën e Bardhës, lema mu. Me Muzaferin, a? Po, po, me Foli unë Muzaferin. me ta. Mirë në vesh me Muzaferin, se ai fort është pak. Si i hupt kështu e, e të lejisi këtë muhabet. Po s'e du more babën e këta. Po mirë be djalë, shka të bojmë shti? Katuni e pleqnoj këtë muhabet. Gate, gate edhe kështu vendosën. Hajde mos e mban ku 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 ku. Hajde ec atje. Ec unë i kry këtë punë. Vallaj, fort e paske ngatru. Hajde ec, ec. E, more djali, more djali. Unë me është përzi, puna është bon. Nale, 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 nale. Po ke këtë kafën mamushe me plon. U myta tu punu, u myta nuk po muna mo, nuk po muna mo, s'm po i dal mo këtyne punëve në qosh. Po? Po. Po mirë be bi babës atëre masi s'm pi del këtyne punëve në qosh. Ashtu, ashtu, pi sot ma nuk është kjo shtëpia jotja. Nuk është kjo shtëpia jeme, ja? Pse ku? Po. Shka u bo kjo shtëpia jeme për... E jo, pi sot unë të kam dhanë te gjali Ramizit. Te Ramiz Pisi. Po qysh bre bab, qysh më dha te djali Ramizit. Me babën kështu e prejtën pleqnia. Po le ta prejnë pleqnia, u, nuk e ke vet askond edhe plus Mara kallzom unë- shka ju tha, hajde. Unë ju thash, Më dha odh qashtu shpejt, a? hajri koft, jau bona për hajr, edhe kjo punë mo u kry. U kry, a? Po, Pa lejen teme. po. Shkoj t'i bëj punë tjera se pi ty nuk ha hajr bab. Alo, E pi ty shumë vëlla. E çika e babës, afro, afro ma ka baba këtu, se kam diçka me të thanë. Urdhno babë, qa ki me më kallzua? Dje, Hajdari mësiti ishte ke ne. Pse, babë, për shka u ka? Fejesa jote bi ka marrë fund. Ata hala pa e bo, kë që duhet u prish fejesa. Qka je tu thonë kështu, o babë? Qa që të kallzova, fejesën e kanë prish, ato hala pa, pa u bo fejesën dhe në fund, e prishën. Po valla, çika ime, s'ka ka kanë kismeti jot. E, e gjenë, vjen edhe kismeti për ti. U prish, ka me bo. Of. Po hajde be gru, moj, ku je, moj. Pa di moj që se jam tu thirrë një kafe me bo në... Kafe, kafe po lypi mue. Pa e din se mu më kanë dhonë për ty hiq pa m'vet, as që të kum dasht. Ha. Po, a? Po. E ty s'ta ka kajt hiq me ardhë mu martu me mu këto, a? Po jo. E ja vallaj edhe ty ta ka kajt. Po jo, për ja, ty se jo. me zor jo. nuk e ardhë këto, po me ditë se pele shka u bo. Po jo, s'kisha thonë për ty, po Ky baba shumë po më bon nervoz, a di sa shumë nervat, nervat po m'i shkatron, s'po du me pa e. Shumë po më nervozon. Po de? Baba jem të nervozon ty, a? Po? E baba jot shumë i mirë, ai melaqe, ai mos Po, vet, baba jem baba është jot. melaqe në krahasim me babën tënd, a? Malet, malet, malet i ka, s'ka njeri ma i mirë. Po de, baba jot shumë i mirë, baba jot melaqe, po Po s'ka, melaqe, s'ki dhe? kuna mi gati, Se normal, a- kujt? ati ki mi gati, Po, ati, se si, ati. si qika si baba njësoj, se ti mu, pa, Njësoj. mu paskone mirë, ti nuk kishe met ati te baba jot që sa ko. Shka thot te baba jem? Po, po, U, te baba zoti jot se, të se, marroft, se, ha. qu, hec, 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 qu Pas më që du të rimo me ty, ë? Qy? Hec. Hec pash zotin. Hajde bab. O Ilir. O ja bab. A tash be babas që të dru me i qa me i pre e qërë. Po kesh more babi qajta krejt, krejt more i kum coptue. Mirë, mirë. Para t'jam ulë. E gruaja jote, ku është be, një kafe be, një çaj be të na kish ban gati që të t'ja shoh lezetin për slladit ta pibre. Po që marë ta ki qita bab çajin? Ku e ka qitë? Më tha që ta ka A qitë leje çajin. çfarë çaj pasha Allahun atë çaj ma kish qitë pa sheqer. Ma mirë mos me pas qitë hiç. Çaj. E kish knaq me atë çaj. Po de po. E zot, e zot. Kush na be kjo? Bardha bab. Bardha? Ba, po, Bardha. Që ka... Muzaferi. Bardha? Ilir hika pi te baba, erdha te ti. Oj, Bardha be qysh, qysh me të kallzu be une... Ti çika e Muzaferit, ata kanë pru lajmin se unë djalin e kam çfeju. Edhe e kena martu me qetërkan. Çka? E kam çfeju, e kam martu me qetërkan, kështu që të lutna... O Ilir, ti e di që na dy që kemi dhënë fjalën. Na dy jena besatu. Marre. Hajde që ke mirë. Hec. Ilir. Ka po shkon e qikë? Lem bre djalë se i kam gajlet e fëmija. Po, si don te gajlet i do janë bashkë. S'kam shka me nda ma. Mu ka marrë ftyra në tanë anët, edhe nuk pe di se ka po shkoj. Mos dhe që te ka me shku, po të marron, çka po thu? Qysh me marrë ti? Je tu më pëlqy shumë. Edhe nëse pranon ti, të kisha marrë, të kisha çu në shpi menjëherë. Po normal që pranoj, se dhe ti koke i mirë. Oh, a ka bojno me... Oh, hajde, Muzafer. Hajde, bujrum, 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 bujrum. A je, marhaba, a je mirë, si je? Mirë, faleminderit. Po ju si jeni, si ja Mirë, kaloni? faleminderit, qysh jeni? E pas ke gjetë këto flat. Mirë, Shumë mirë e kemi mirë, hije, ko mirë, është mirë. Shë e keni punë të jeni mirë. Po, mirë me thonë ka metë, po s- nuk është mirë. E liko, po, shko punë kështu Muzafer. Më ka hik qika. Për aj koft. Ka hik qika. E pa që jam, unë sëm për e gjan, jam të lip. E më thanë, Se ka ardhë për djalin tënd të ti. Çika jote për djalin tem, Ilirin, po, ka ardhë te unë. Po, po, po. Jo, Muzafer. Çikën nuk e ki këtu. Nuk e kam këtu. Jo, çikën nuk e ki këtu. Ku është atëherë? Çikën e kije te ai farë Shabani, djali vet që pat emrin Sadikas, qashtu diçka. E çikën lype atje e kije. Po, hajde, O, qoft mirë burra. A jeni gjallë, qysh jeni? Oh. Oh. Po, a jeni bre, shka jeni, shka i keni hallet, shnosh rahat mirë. Shka i ki hallet? Po, mirë me pas me, me qojmë diqysh që që shto një farë të Po, bre, qysh ja. A je mirë? Mirë, o ba qysh jeni. Si e kalon? Jell, gjallë, shnosh, rahat, shyqyr. Muzafer, Urdhno. çikën e kije te ky, te ky farë zotnia. A, vetëm shite be tradhtar. Ej, më shele gojën. Më shele gojën, di me thonë, mos, mos më drejto mu me atë fjalë, që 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 du me thonë unë e ti. Mëra, unë të kam thonë 100 herë. Po, më shele, mëra ti, unë të kam thonë 100 herë. A për gjithë ti. Balli, ti balli. Ju pajtova njëherë, apet ju do, do një me bo po tjerë. Teri kur mo? Unë s'jam tu marrë vesh. Më thanë për Ilirin te ky është çika ime. O, çikën nuk e ki te une. Çikën e ki te ky zotnia, te Shabani e ki çikën, shko drejtoju te ky zotnia. Te Shabani e ki çika Shabani, ta te ky zotnia. Po dhe qështu është. Çika, jo, çika këtij është te une, çika jote është te ky. Po, qashtu është. Po më më thanë për Ilirin ka hikun te ti. Ti po më çon që te koni, që... Kujt i besoj? Ku është? Ku është çika ime? O, që ku e ki tragën e zotni, ti pe lyp ukin, qëtu e ki ukin. Vajza e këtij në atë ky zotnia, ti e ki këtu, dhe kjo punë maron me qështu, tash se qysh që ja bini përfundimin, një herë i ku maru këta, ma nuk Tash ma keni përzi krejt. Vallaj të kanë përzi rrotlat, për lyp e lamshin gjoje, se qëtu e ki vajzën. S'ki çka lyp që tërkon. A është e vërtet? Te na valla është. Po, ky e pranon, i kom pajtu këta zotni, ma nuk kanë çka bojnë po te. Nuk e di, a është e mar, o martu vajza ime, a ka met vejushk? Jo, vejushk, mos e bërë marak se së ve, vejushk, jo, jo, nuk o vejushk, ajo rahatu, martu. Ato e ki, e ki teste, bile mos e marrë marak, veç mund mas një viti me ardh me naj nip a diçka, vjen. Çika jote është te une, a çika jeme është te ky. O burr, këtyne as dreqi s'un ju ka ra n'fije, e po ju bje ti. Po çunu bone për hajr edhe në të kryet kjo punë. E s'ki shka prit mo. Po destur, atëherë çohemi. Ti mundesh me besu. Çu, çu, çu bëj. Çu bone për hajr edhe. Zgatja dorën mo, s'ki shka prit. Hajde o mik. Hajde për hajr na koft mirëqasia e ishalla me të mira. Ishalla për të mirë. Hajde për hajr, ishalla të trashigohet, e me jetë gatë. Për hajr, shyqyr që ka të gara Hajr paç, hajr paç, hajr paç. Jo, jo, hajde me të mira, ja, për hajr, për hajr. Hajde, po rrim o mik. Rrim. Për hajr, ishalla. Hajde me të mira. Hajde për hajr. Hajr paç, hajr paç. Për hajr. Kada, kada. Po çikën ku e kam? Shka e të lyp, farë çike? Po të kallzum bre ku e ki çikën, ku, ku... Po te une bre Po te çika. ky e ki çikën. Te Shabani e ki çikën. O, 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 graj kolicë së burë, hec. Se unë s'jam tu ditë se Hec se të pas kanë humbë dhanë. ku jam. E ka shi druti, shkreti, shabi bo.